S'kom thonë që të gishtin hal, baby, leta klasi fat. Kom mendu që ndani mu, po s'ki vepra, veç fjallë. S'du dashni për interes, ka kuptim për ty vdes. Femma tjera, forma, forma, ti provoj mu ka bo ves. Amo ti e ke vendin zemrën time numër një, Ma e mira, ma e bukra në shqiptari. S'ja fal vetës nëse afër ti e s'ri. Zemra zuron ma, Na dy pa u pa. Kallxo me besa se unë e ty po du me pa. Ah, për ty dashni Po du me pi, mu dreh vetmi. Ah, për ty dashni Nuk kam shoqni, mi ke marrë ti. Ah, për ty dashni Po du me pi, mu dreh vetmi. Ah, për ty dashni Nuk kam shoqni, mi ke marrë ti. Ah. Kur do mushesh men, as me t'jall nuk ta thom ram. Po ki qef me kon viktim, po m'largon nga ti pisan. Nuk quhet që t'kom tradhtu, kur ma shumë me mu nuk je. Nuk kom dërmen me t'u lut, dhe pse zemës po me lem. Amo ti e ke vendin zemrën time numër një, Ma e mira, ma e bukra në shqiptari. S'ja fal vetës nëse afër ti e s'ri. Zemra zuron ma, Na dy pa u pa. Kallxo me besa se unë e ty po du me pa. Ah, për ty dashni Po du me pi, mu dreh vetmi. Ah, për ty dashni Nuk kam shoqni, mi ke marrë ti. Ah, për ty dashni Po du me pi, mu dreh vetmi. Ah, për ty dashni Nuk kam shoqni, mi ke marrë ti. Ah. Faleminderit shumë, zonja dhe zotrinj, sa të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin tonë dhe t'juaj në Don. Mirë mbrëma, Naim, ah, për ty dashni. Nuk kem. Kënga ma e re, si pruarje mes bashkëpunim, do me thonë me Beniton dhe Mirje Braja. Qysh po më thonë ta çiknis? Benito dhe Mihrije Braha në këngën Ah Dashni, e Ah, gjeni Dashni. në kanalin e YouTube-it, tekstin e ka shkrujt Big Basta, që e falenderojmë shumë. Orkestruar nga dhe Kico. incizuar Kico Po, në Prishtinë. Në Prishtinë dhe realizuar si një klip i jashtëzakonshëm nga XL Film. Po, një ekip e jashtëzakonshme, kështu që faleminderit Benitos, i cili në këtë periudhë kohore më bëri me një këngë, me një duet, një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, si qershia mbi tort. Ashtu më erdhi, Naim. Më mbeti edhe mu në mendje, a, për ty dashni, në, në, Po du me në, pi. në, na. Po du me pi? Po. Ma, mos prova, ma, mos e. S'kom pi kur. Edhe, që aty është problemi. S'kom pi kur, shumë kam qef një herë mu deh, po nuk e kom provu asnjëherë. Edhe hur jam, kam gas më mbaj, po më mundon një dashuri. E filluam kështu Odeonin, sonte, Naim, fjala është për ty. Absolutisht një këngë e bukur, ju ftoj që ta klikoni, është klikuar goxha, goxha shumë. Benito, ty të urojmë gjithë suksesit e botës. Dikur Benito ishte pjesë e spektakleve tona me grupin Future Step dhe ishte ai dhe vazhdon të jetë një valltar fantastik, por mbi të gjitha tani më është dëshmuar edhe një këngëtar fantastik i hip hopit. Po. E ne ecim tutje me spektaklin tonë dhe kemi po, ashtu shumë gjëra të bukura sonte dhe kemi mysafir të veçantë, biseda interesante, këngë, humor e shumë çka tjetër. Në këtë skenografi tërë glamur që është dorë vendore. Edhe sigurisht nën survejimin dhe punën e një armate të tërë artistësh që janë kamerman, që janë tonist, që janë kompozitor, që janë humorist, e, që janë artist, edhe regjisor, edhe që bashkë me një është spektatori e telespektatori gjithandej që na ndjek në Radio Televizionin 21. Po e sonte është shumë kënaquni me ne, nesër në mëngjes. Prap vazhdojeni ditën me ne. Këmbë të mbarë kemi me ju dhanë, sepse kemi gjëra të bukura. Le t'i ftojmë pa humbur kohë ato që na sjellin gaz e humor çdo javë, ato veç janë prapa kuintave tamon në pritje, se janë ato emis, gjithmonë emocionet e pritjes për të dalë në skenë, Dada Hyr dhe Kulja. Kulja. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, qysh jeni hyri, e hyri. Faleminderit, shumë faleminderit, respekt, hajr paç. Për hajr, për ty dashni, e po du me pi, e për hajr, e për hajr. Për hajr, ishalla, hit veror, ato të po, garantune e ki. Shumë faleminderit, të garantune. Ama gjithë qashtu mirë, e bukur, e hijeshme, e buzëqeshur, Edhe po, ai pra. Benito fort djalë i mirë. Po Benito ka pyet për ty si është Dada Hyr ka thonë. Ë djali e mirë ta ha zemrën që të kishe. Ishalla i shkon more mirë bëhet për një me hit veror. Pa. Tak. Eh. E, o qysh kesh kap e kapa telefonin e të thirri Hyrën. Oj Hyrë, që po dali me pi kafe? Nata edhe pe ves për dietë? Është oj Hyrë, qysh po të shkon dieta? Pa mirë ty be që tha, pi ha një 3-4 vuq tu. Bash zina të fërgune. Pa jo tha si të çokoladës. A si tha kinder. E që ta një dhe ja tu që që në kafe si ta këmë të ta. Taman po dojna mu ul, unë e nervoz, Pse bre Kule thash nuk më le me hongër kur ti e din që unë kur jam nervoz veç ha pse s'më le? Pse mori çka u bo? Edhe po pyet pse a? Po de? I kunati po? me një shok të vetin. Erdhën me nejt kishët e natën te burri. Po? Edhe prit që kanë hi mrena tu ja nis, ata tu fry, jo unë e kom ble këto, jo unë e kom ble ato, jo unë e këto, kur ai njëni po thotë, tha unë ja kom ble grus teme, tha një kerr, që për 10 sekunda 100 shkon. Po, ky tjetri kunati, tash a din dhe me kune ma mirë. Unë tha ja kom ble Ferrarin, ai për 5 sekunda në 100 shkon. Që që... Ah, ky qyshja jem si gjyna i shu që shto edhe në tokë që të kqyrke. Edhe unë tha grus teme, tha ja kom ble një dhurat, tha po për një sekund, tha 100 shkon. Oh. Hajde me tha mos bëj hajgare ku ki pati që ashtu, dikur u kthy, ha, tha çka i ki ble? Peshore. E, e, moj Hyrë. Unë me burrë temin. Veç nga. Ha. Çka keni bo? Ti ki qef në krevet? Oh. Unë e kom qef n'tavolinë. Ha. Ti ki qef kadale. Unë e shpejt e shpejt. Pas ka lujt. Ti ki qef në kom, unë e kom qef ulun. Ti ki qef mëngjez, unë e kom qef natën. Po ti kur nuk deshte me pi kafe, kur deshta unë. Tu menu cilat janë ato pozita. Po dhe. Unë e më duhet kallzu diçka. A e din qysh e thrasin grun që i dën krejt pozitat? Qysh? Gru pozitive. A mu burri jem po më thot tha, zemër, a bën tha një pyetje me ta shtru, thash, fol. Pse tha ti mu po më thirr o diell? Po. Thash po ku mos me të thirr o diell, kur me sysën po të shoh. A unë t'i thom ti tabe, të i zemër, që dhe dikush që më ka shkrujt sot, ki shkrujt. Shumë të bukur, tha, e ki shofer shajmën. Ha. Tha, zhmigavcat, branikin, edhe s'di... Brisoqa, na i Brisoqa, e ki që të po. Po. Tash qa do me thonë, bre? Burrit, a din? Kaj. Hala je në garancion. Veç me guxu aj, haubën, me qelë, pa t'ja thy auspuhin e nonës s'ka me. Ja për të mirë, mëri, mirë. Burri jem, para një muj dite, e ka hek sheqerin prej ushqimit. Po. Para tri jave e ka hek kafen. Po. Para dy jave i ka hek cigaret. Po. Tash garant e kom renin une. Me keke dhe tija. O, kuku. Mu burri jem, po më thirë pej pune. Hallë zemër, qa ka për drekë? Thash ka sup, pul, pire, Po. sallat, tomëlëriz, edhe bakllavë. Ua. Tha, ua, a nuk të, a s'të erdhëron, tha mi bo, tha të në ato, a? Thash, jo moj zemër për qartë të roni, pa të ka orë të rënë më mi zdryp yjet pej qiellit ku i rena martu. Ta do me thonë s'ka të gjë. Ta do me thonë merr diçka o astronaut. Do me thonë ku ke lënë. Unë po menoj që me pas jetën perfekte, t'vynë do sene. Për shembull, t'vynë me pas ndërgjegjen e pastër. T'vynë me pas menjen e shnosh. Qasht. Kryt e budallës. T'vynë me pas me pas haresën e zhvillume. Po. Edhe t'vynë me pas nervat e buta. Qashtu është. A unë e pata lexua dustin tënë Herman Hessen, Ah. që thot, e, e keqja lind aty ku dashuria nuk njeh. Ej, vallah.